pasi piu një gotë ujë. Armand Meta i kishte ndier simptoma helmimi. Uji, i cili buronte nga ujësiesi rajonal i Prishtinës, u bë shkaktar që ai të kërkonte trajtim mjekësor muaj më parë. Kornjes janë pak edhe të infektuar prej ujit. Në ta, për shembull, ka ndodhur mu të lukti, për shembull, ka infektuar. Tash nuk e thonë 700% prej ujit. Më në shala për ushimi, po parashojnë mjekësi me kongëllë ose për ujit, ose për ushimit. Ajo fakt, më në që me argumentuan. Ndonë se nuk ka rezik për shëndetin e qytetarëve, a i me gjithat falenderoj i KSHP-kën që ka dalë me njoftim për cilësin aktuale të ujit nga Badoci e që si pas rezultateve laboratorike, rezultoj me rritje të vlerës së manganit. Aktualisht, uj nga rezervat e Badocit, qytetarët po e përdorin për shërbimet e tjera, por jo pirje. Kur fillon ata ujë nuk uzojmë e përdorë me pije. Ujën këtë familje, të shka të që e përdorën për sen elementore në familje, për pije, për ato e blejmë. Arjeta Mjeku, zëdhën se usilësit Prishtina, thasë se nuk ka arsye për shqetsim, si pasaj, prania mangani gjatësinës së vjeshtës është dukuri natyrore. Ne duhet gjithar të përfilim regulat dhe rekomandimet e Institutit Kombëtar Shëndetit Publik të Kosovës. Bashkë me institutin kemi dalë për të marrë mostra në liçenin e Badovësit. Kemi vërejt një sasi pak më të lartë manganit në liçenin e Badovësit. Kjo është një dukuri natyrore që ndodhë në liçenin e Badovësit zakonisht në stinën e vjeshtës, kur kemi fillim të kësaj stine për shkak të temperaturave, kur nata është shumë e ftohtë dhe dita është më e nxehtë. Me qëllim të lehtësimit të kësaj situate, e cila, sipas KRU-s, është çështje detesh, ujësiellsi ka vendosur autobote në rrugën Muharrem Feza, Hajvali, Kishnice, Graçanic, përmes të cilave qytetarët mund të furnizohen me ujë të peshëm deri në njoftimin e radhës.